Sho ëndra që 3 herë a më shumë duke mbo dikush siher dhe duke mundu me mshti mua me bo siher sikur ai. Po, ka mundësi si ëndra me pa shumë herë edhe shumë kush sheh ëndra të njëjta. Edhe nëse është ashtu, atëherë s'paku lutë Allahun me dua mundesh me kalu këtë gjendje. E para, e dyta, para se me flet me thonë ajetul kursin s'paku një herë. Nëse nuk kalon një herë prapë she ëndër, atëherë thuje 3 herë ajetul kursin para se me flet. Dhe kjo mundet me u përsërit një natë ose dy derisa ti forcohesh duke e thonë ajetul kursin. Edhe kalon me lejen e Allahut. Kështu që mos u bë marak.